Greqia po shkon drejt ndërtimit të parqeve të saj të para të erës në det të hapur, duke identifikuar zonat për zhvillim privat në një projekt plan që qeveria aktuale shpreson se do të reduktoj varsin e vendit nga karburantet fosile. Vendi i cili është i rrethuar nga deti dhe ka era të forta dhe të qëndrueshme të përshtatshme për prodhimin e energjisë, gjeneroj më shumë se 50% e energjisë së tij nga era, dielli dhe i hidrocentralet në tokë vitin e kaluar. Pjesa tjetër e energjisë elektrike të saj prodhohet nga gazi natyror që myri dhe nafta që lëshon gaz rraser. Greqia synon të ndërtoj kapacitet të instaluar prej të pakton 2 gigawatt nga era në detë dhe i në vitin 2030, që përfajson një të djetën e kapacitetit të saj në tokë. Projekt plani përfshin 25 zona zhvillimi të pranuashme në detet e gje, jon dhe me zde, të cila do të bënd të disponuashme në dy periuda kohore disa midis dis viti 2025 dhe deri në vitin 2032, si pas kompanis helenike të menagjimit të hidrokarbureve dhe burimeve energetike herema, e cila është përgjese për programin. Zonat mbulën një sipërfaqe totale prej 2711 km2 me një kapacitet minimal të vlerësuar prej 12.4 GW. Shumica e zonave janë të përshtatshme për teknologjinë lundruese. Ministri grek i energjisë dhe mjedisit Theodor Skilakakis U shpresë se zhvillimi i këtyre projekteve është një prioritet kombëtar jo vetëm sepse do të kontribuojë në mënyrë të vendosur për pavarësinë energjetike të vendit, por edhe sepse mundson eksportimin e energjisë së gjelbër në të ardhmen.